Egli dhe Gjesti përfshihen në një debat të ashpër në mes të shtëpisë, ndërsa tensioni mes tyre rritet gjithnjë e më shumë. Egli, e irrituar dhe me ton të lartë, i drejtohet Gjestit duke i thënë: "Shko te ishe dashura jote. Me të keqen gjithmonë, mos hajde këtu e mos më fol më mua. Nuk kam asnjë interes të të dëgjoj dhe nuk dua të kem më lidhje me ty." Gjesti mbetet i habitur nga reagimi i saj dhe fillimisht mundohet të qesh për ta kaluar situatën me humor, por e sheh që Egli është serioze. Ai i afrohet dhe i thot me një ton më të qetë: "Pse po e egzageron kaq shumë? Nuk e kuptoj pse po akrohesh kaq kot. Nuk e kam për asgjë, thjesht po bisedonim." Por Egli nuk e lë me kaq. Ajo i drejtohet përsëri, këtë herë edhe më e revoltuar: "Ti po më lodh. Po përpiqesh të më futesh në lojë për interesin tënd, por nuk funksionon me mua. Ti gjithmonë ke qenë i lidhur me të shkuarën tënde dhe prapë vazhdon të kthehesh aty. Më mirë rri me atë, se unë nuk të dua në praninë time." Gjesti tund kokën dhe qesh me ironi, duke u përpjekur të mbrojë veten, po më duket sikur po xhelozon. Nuk po kuptoj çfarë të ka ndodhur, sepse as që po përpiqem të të afrohem. Ti je ajo që po e dramatizon këtë situatë. Egli e sheh me nervozizëm dhe, pa i dhënë më mundësi të flasë, largohet nga dhoma duke thënë: "Besoj se e thash qartë. Mos më fol më. Nuk dua të kem asnjë lidhje me ty, as në këtë shtëpi, as jashtë saj." Gjesti e shikon duke ikur dhe mbetet i shtangur nga reagimi i saj. Banorët e tjerë fillojnë të flasin mes tyre për atë që ndodhi, duke komentuar se si situata mes tyre është bërë gjithnjë e më e tensionuar. Gjesti dhe Egli përballen në mes të shtëpisë, ndërsa tensioni mes tyre rritet gjithnjë e më shumë. Gjesti, i acaruar dhe me një ton të ashpër, i drejtohet Eglit duke i thënë: "Mos fol më pas shpinës time. Nuk më pëlqen fare që po përhap fjalë për mua dhe po futesh aty ku nuk të takon. Nuk të duhet ty të dish apo të komentosh se çfarë bëj unë." Egli e shikon me nervozizëm dhe nuk e lë të mbaroj fjalën. Ajo kthen menjëherë përgjigje, duke i thënë: "Unë nuk po flas pas shpinës tënde, unë thjesht po them të vërtetën. Nuk është faji im që njerëzit po e kuptojnë se si je në të vërtetë. Nëse nuk të pëlqen, ndoshta duhet të ndryshosh sjelljen tënde." Gjesti e shikon me nerva dhe afrohet edhe më shumë, duke vazhduar: "Nuk të takon ty të më gjykosh mua. Më mirë shi punët e tua dhe mos u merr me jetën time. Ti ke filluar të bësh aleanca dhe po përpiqesh të më nxjerrësh mua keq para të tjerëve, por nuk do të funksionojë." Egli buzëqesh me ironi dhe kthen përgjigje: "Unë nuk kam nevojë të të nxjerr keq, sepse ti po e bën vetë atë punë. Më vjen keq që nuk e duron dot të vërtetën." Situata vazhdon të përshkallëzohet, ndërsa banorët e tjerë fillojnë të afrohen për të parë debatin e tyre. Duket se mes Gjesti dhe Eglit ka një konflikt të thellë që po del gjithnjë e më shumë në sipërfaqe. Danja ulet pranë Eglit dhe fillon t'i tregojë për një ëndër të çuditshme që kishte parë natën e kaluar. Ajo duket paksa e habitur dhe e hutuar, ndërsa shikon përreth për të siguruar që askush tjetër nuk po i dëgjon. Egli, nuk e di pse, por pash një ëndër shumë të çuditshme dje natën, thot ajo me një ton misterioz. Egli bëhet kurioztare dhe e pyet me entuziazëm: "Çfarë ëndre? Tregom, tani dua ta di." Danja psheretin dhe vazhdon: "Nuk e di si ndodhi, por ëndërrova që Gjesti më puthi. Ishte aq reale sa që kur u zgjova, për një moment, mendova se kishte ndodhur vërtet. Ishte shumë e çuditshme, sepse unë dhe Gjesti shpesh kemi debate dhe nuk e kam menduar kurrë në atë mënyrë. Por ja që më ndodhi kjo ëndër dhe më ka lënë pak të habitur." Egli qesh dhe e ngacmon: "Mos ndoshta ke një pëlqim të fshehtë për të dhe nuk e pranon? Ndoshta zemra jote po të jep sinjale që ti nuk i ke kuptuar akoma?" Danja shkon kokën duke qeshur, por duket pak e menduar: Jo, nuk ka lidhje fare me ndjenja. Thjesht më duket e çuditshme që e ëndërrova në atë mënyrë. Nuk e di çfarë mund të thotë kjo, por gjithsesi, më la të menduar." Egli vazhdon ta ngacmojë, duke i thënë se ndoshta në mënyrë të pavetdijshme, Danja ka një tërheqje ndaj Gjestit. Danja, megjithse mundohet ta mohojë, e ndjen që kjo ëndër i ka lënë një përshtypje të pazakontë. Tani ajo nuk mund të ndalojë së menduari për të dhe përse pikërisht Gjesti u shfaq në ëndrrën e saj në atë mënyrë.
Egli dhe Aldo ulen për të biseduar në një cep të shtëpis, larg syve të tjerëve, ndërsa Egli duket të shqetësuar dhe e mërzitur. Ajo shpreh gjithë mlefin dhe dhimbjen që ka ndjerë gjatë kohës që ka qenë në shtëpi, veçanërisht për shkak të gjestit. Aldo, unë s'po mundem më. Ai më ka bërë të ndihem keq gjatë gjithë kohës. Nuk e kuptoj pse e ka pasur me mua që nga fillimi. Ai është personi që më futi në depresion dhe më bëri të ndihesha e pavlerë. Aldo e shikon me vëmendje dhe mundohet ta qetësoj, por Egli vazhdon të flasë, ndërsa fytyra e saj tregon zhgënjim të madh. Ai nuk ka bërë asgjë tjetër veç se është tallur me mua. Në çdo moment më ka provokuar, më ka përdorur për lojën e tij dhe pastaj më ka lënë pas dore sikur nuk ekzistoj. E gjitha kjo më ka rënduar shumë emocionalisht dhe nuk e di si mund ta përballoj më gjatë këtë situatë. Aldo i vendos dorën mbi supë, duke e parë me keqardhje. Ai përpiqet ta mbështesë, Egli, mos lejo askënd të ul kështu. Ai nuk vlen aq sa të ndikoj kaq shumë tek ty, ti je një vajzë e fortë dhe nuk duhet t'ia japësh këtë kënaqësi. Nëse ai ka luajtur me ndjenjat e tua, atëherë tregoji që nuk të intereson më. Egli pshertin dhe fshin syt, duke u përpjekur të mbledh veten. Po përpiqem, Aldo, por është shumë e vështirë kur çdo ditë duhet ta shoh dhe ai sillet sikur nuk ka bërë asgjë. Është sikur për të unë kur nuk kam pasur rëndësi dhe kjo më dhem më shumë se çdo gjë tjetër. Aldo tund kokën dhe i thot me vendosmëri, mos e lejo të bëj të ndihesh kështu. Tregoje që je më e fortë se ai dhe se nuk ke nevojë për dikë që të shkel për të ndjerë veten superior. Egli e dëgjon me kujdes dhe merr një frymë të thellë, sikur po mundohet të çlirohet nga pesha që ka ndjerë. Ajo duket e lodhur, por njëkohësisht e vendosur që të mos lejoj më që gjesti ta ndikoj kaq shumë. Rozana ulet pranë Laertit dhe nis një bisedë të gjatë dhe të sinqertë me të. Ajo shpreh mendimet e saj në lidhje me gjestin dhe ndjenjat që ka për të. Duke parë drejt Laertit me një buzëqeshje të lehtë, ajo i thot: "E di, Laert, unë e kam gjestin shumë për zemër." Ai është një person me energji të madhe, i çiltër dhe i sinqert në mënyrën e tij. Pavarësisht debateve që ndonjëherë lindin mes nesh, unë e ndjej se kemi një lidhje të veçantë. Ai është dikush që më bën për të qeshur dhe që gjithmonë më ka qëndruar pranë. Laerti e dëgjon me vëmendje dhe i thot Rozanës që e ka vënë re afrimitetin mes saj dhe gjestit, por ai është kurioz të dijë më shumë. Rozana vazhdon, duke e theksuar se marrëdhënia e saj me gjestin është thjesht miqësore dhe se nuk ka asgjë më shumë mes tyre. Shumë njerëz mund të mendojnë ndryshe, por për mua gjesti është si një shok i ngushtë. Ai është nga ata persona me të cilët mund të flas për gjithçka, pa pasur frikë të gjykohem. Më pëlqen energjia e tij, mënyra si i sheh gjërat dhe ndonjëherë, edhe pse bën ndonjë veprim që më acaron, nuk mund të rri gjatë e mërzitur me të. E kemi këtë marrëdhënie ku e tallim njëri tjetrin, qeshim dhe shajmë me shaka, por në fund të ditës e di që ai është aty për mua si një shok i vërtetë. Laerti qesh dhe i thot se ka parë shumë situata ku Rozana dhe gjesti janë ngacmuar me njëri tjetrin, por Rozana ja bën të qartë që nuk ka vend për spekulime. Unë e dua gjestin si një mik, por asgjë më shumë. Nuk dua që njerëzit ta keq kuptojnë këtë afërsi tonën. E respektoj dhe më pëlqen si person, por mes nesh ka vetëm miqësi të pastër. Pas kësaj bisede, Laerti duket më i qartë për mendimet e Rozanës, ndërsa ajo ndihet e çliruar që ka shprehur ndjenjat e saj hapur. Egli dhe Rozana në një debat të ashpër, të vërtetat e hidhura dalin në dritë, një atmosferë e rënduar mbush dhomën e ndenjës teksa Egli dhe Rozana debatojnë ashpër. Egli, i acaruar dhe me nerva të tensionuara, i drejtohet Rozanës me fjalë të ashpra. "Ti asnjëherë nuk më ke qëndruar pranë, Rozana. Ajo që kam kuptuar nga të gjitha këto javë është se ti gjithmonë ke kërkuar vetëm të keqen për mua. Nuk kam parë asnjëherë mbështetje të vërtetë prej teje. Kur kisha nevojë për ndihmën tënde, ti ishe gjithmonë larg dhe vetëm u mundove të më dëmtoje." I thot Egli, duke e shikuar me sy të mbushur me zemërim. Rozana, e befasuar nga akuzat, nuk e përmbahet dhe i kundërpërgjigjet menjëherë, duke u mbrojtur. "Kjo është absurde, Egli. Unë kam qenë gjithmonë këtu, por ti thjesht nuk ke dashur të shikosh asgjë. Po kërkon të bësh fajtor çdo person tjetër, kur e vërteta është se ti je shumë vetëpërqendruar dhe nuk ke dashur të shohësh asnjëherë përtej vetes.
E kundërshton ajo, duke e vështruar me një shikim të ngërthyer. Por Egli nuk e ndalon dot rrjedhën e fjalëve të tij. Ai e ndjen që tashmë është momenti për të nxjerrë gjithçka që ka mbajtur brenda. Po, mund të thoni çfarë të doni, Rozana, por unë e di që kur nuk ke qenë sinqerte. Më ke tradhtuar shpesh me veprimet e tua dhe asnjëherë nuk ke qenë aty për të më ndihmuar, as kur kisha nevojë për diçka që të qëndronte pranë me të vërtetë. Thot Egli, duke e shtrirë duar përpara, si për të treguar se është gati të përballet me gjithçka që ka ndodhur ndërkohë. Rozana fillon të nervozohet, por tani e kupton që nuk ka mundësi tjetër përveç se të mbrojë veten. Ajo bën një hap prapa dhe përpiqet të qetësohet për disa sekonda, përpara se të reagojë. Përse duhet të qëndroj pranë ty kur gjithmonë më ke shfrytëzuar dhe ke bërë gjithçka vetëm për interesat e tua? Nuk më ke dhënë asnjë mundësi të jem aty për ty, sepse ti gjithmonë ke pasur një tjetër plan. Kjo është realiteti dhe ti thjesht nuk e kupton. Kjo fjalë shkakton një heshtje të shkurtër, ndërsa të dy janë të mbërthyer në një betejë fjalësh. Egli e sheh Rozanën me sytë e tij të mbushur me shgënjim, ndërsa ajo e ndjen zemrën e saj të dridhet nga tensioni. Po, ndoshta kam bërë gabime, por kjo nuk do të thotë se mund të më akuzosh pa të drejtë. Këtu jemi në një shtëpi dhe të gjithë bëjmë gabime, por nuk është asnjëherë vonë për të bërë diçka ndryshe. Thot Rozana, duke përpiqur të shtrëngojë një buzëqeshje të vogël për të mos lënë përshtypjen që gjithçka ka marrë fund. Megjithatë, Egli është i vendosur dhe shprehjet e tij nuk janë më të buta. Ai e di se ndjenja e tij është e vërtetë dhe ka ardhur koha të thotë gjithçka që e ka mbajtur për kaq gjallë. Nuk është vetëm për të kaluar një moment, Rozana. Ky është një përfundim për mua. Nuk dua të jem më pjesë e kësaj. Pas kësaj, ai largohet duke e lënë Rozanën të mbetur dhe të menduar. Konflikti mes tyre ka marrë një drejtim të papritura dhe tashmë të dy janë të ndarë më shumë se kurrë. Egli dhe Gjesti në një debat të ashpër, ajo i jep fund gjithçkaj mes tyre. Tensionet mes Egli dhe Gjestit arrin kulmin gjatë një bisede në obor, ku Egli, e lodhur nga sjellja e tij, vendos ta përballojë dhe t'i bëjë të qartë se mes tyre nuk ka më asgjë. Teksa qëndrojnë përballë njëri tjetrit, ajo nuk nguron t'i thotë troç atë që mendon. Gjesti, dua ta dish një gjë një herë e mirë. Nuk dua të kem më asnjë lidhje me ty, as në lojë, as jashtë. Nuk kam më ndjenja për ty dhe nuk të lejoj të më përdorësh përsëri si më parë. Thot Egli me një ton të prerë, ndërsa e vështron me sy të ftohtë. Gjesti buzëqesh lehtë, duke u munduar të mos tregojë asnjë emocion, por duket qartë se fjalët e saj nuk i pëlqejnë as pak. Egli, për çfarë po flet? Kush po të përdor? Ti vet ishe ajo që më afroheshe gjithë kohës. E tani, papritur, del me këtë version sikur unë të kam përdorur? Më fal, por kjo s'ka asnjë kuptim. Përgjigjet ai, duke e parë me dyshim. Egli tund kokën, e vendosur në atë që sapo tha. Jo, Gjesti. Unë kam reflektuar dhe e kam kuptuar se ti je thjesht një lojtar që kërkon vëmendje. Ti nuk je i sinqert me askën, përfshirë dhe mua. Dikur mund të kem ndjerë diçka për ty, por tani e shoh qartë që nuk ja vlen. Nuk do të lejoj më të më manipulosh apo të më futesh në lojrat e tua. Banorët e tjerë i shohin me kurreshtje, ndërsa atmosfera bëhet gjithnjë më e tensionuar. A e di çfarë mendoj unë, Egli? Ti thjesht je e lënduar sepse e kupton që unë nuk jam ai që kishe menduar. Dhe tani po përpiqesh të më bësh të dukem si i keqi. Por nuk funksionon kështu. I thot Gjesti, duke buzëqeshur me ironi. Egli merr frym thellë dhe i afrohet edhe më shumë. Jo, Gjesti. Nuk jam unë ajo që ndihet e lënduar. Ti je ai që e di shumë mirë se nuk ke më ndikim mbi mua. Prandaj, të lutem, mos më afro më dhe mos më përfshi në lojën tënde. Pas këtyre fjalëve, Egli largohet duke e lënë Gjestin të menduar, ndërsa banorët e tjerë nisin të komentojnë situatën. A është ky fundi përfundimtar mes tyre, apo Gjesti do të tentojë sërish të afrojë Eglin në lojën e tij? Gjesti dhe Egli në një debat të ashpër, akuzat për ndryshim sjelljeje shkaktojnë tension mes tyre. Gjesti dhe Egli përplasen sërish në një debat të fortë, ku tensionet mes tyre arrin kulmin.
Teksa janë ulur në obor bashkë me disa banor të tjerë, Gjesti nuk nguron ta thumboj Eglin për sjelljen e saj, duke e akuzuar se ka ndryshuar shumë që kur doli nga Big Brother dhe u rikthye përsëri në shtëpi. Egli, si e më e njëjta që ishe më parë. Më duket sikur e ke marrë shumë seriozisht këtë lojën dhe tani po përpiqesh të dukesh ndryshe, më e fortë, më e ashpër. Por nuk je e tillë në të vërtetë, thot Gjesti me ton ironik, ndërsa e vështron me një buzëqeshje të lehtë. Egli, e cila nuk i duron dot thumbimet e tij, i kthehet menjëherë me nervozizëm. Ti kush je që të flasësh për mua? Unë s'kam ndryshuar fare, thjesht kam hapur syt dhe po shoh se kush janë njerëzit e vërtet këtu brenda. Dhe një prej tyre je ti, Gjesti. Ti nuk më pëlqen sepse tani nuk të lejoj të më përdorësh si dikur. Banorët fillojnë ta ndjekin me interes debatin, ndërsa situata bëhet edhe më e nxehtë. E pra, Egli, të paktën dikur ishe më e sinqertë. Tani po sillet sikur je dikush tjetër, sikur ke dal nga këtu dhe je kthyer me një strategji të re, vazhdon Gjesti, duke tundur kokën. Dikur kishe tjetër qasje, ishe më e afrueshme, më e qeshur. Tani vetëm debaton dhe bën sikur je kundër të gjithëve. Egli ngre vetullat, e inatosur me ato që dëg. Gjesti, duke u ndjer i qetë dhe pa ndonjë shqetësim, shkon afër Danjës dhe nis të bisedojë me të. Pavarësisht se Danja është duke u përpjekur të ruajë qetësinë, ai fillon të flirtojë me të. Me një buzëqeshje të lehtë dhe një shikim të ngacmueshëm, Gjesti i thot: "Sa e bukur je, Danja. Nuk mund ta besoj se sa tërheqëse je, dhe kjo nuk është thjesht për pamjen tënde, por për mënyrën se si ndihesh gjithmonë e sigurt në vetvete." Danja, e befasuar nga ky kompliment, tenton të mbajë një qëndrim të ftohtë, por Gjesti e vazhdon talljen, duke i shtuar më shumë fjalë që tingëllojnë si një lojë flirtuese. Po, sigurisht që të pëlqen kjo, por po të thoja që ke një energji të veçantë. Çdo djalë këtu do të ishte i lumtur të ishte afër teje. Në fakt, unë mendoj se mund të bëj shumë të lumtur, vetëm imagjino çfarë mund të bëjmë bashkë. Danja, duke u ndier pak e papërshtatshme për mënyrën se si Gjesti e po e ngacmon, përpiqet të mos i japë shumë rëndësi, por ai vazhdon me të qeshura dhe fjalë që ngacmojnë ndjenjat e saj. Po, ndoshta ka ndonjë djalë këtu që do të ishte i lumtur të ishte me dikë kaq të bukur si ti, por mendoj se je më shumë se thjesht një fytyrë e bukur. Ke atë diçka që të bën të shkëlqesh në çdo hap që hedh. Fjalët e tij janë gjithmonë të ngacmuara dhe qëllimi i tij është për të bërë që Danja të reagojë, pavarësisht se ajo përpiqet të ruajë një qëndrim të qetë dhe të mos lërë të duket se është prekur nga fjalët e tij. Ajo e kupton që ai është duke bërë një shaka dhe kërkon të ruajë kontrollin mbi situatën, por Gjesti vazhdon të flirtojë me të, duke u munduar të tërheqë sa më shumë vëmendje dhe të bëjë që ajo të mendojë më shumë për të. Gjesti shkakton debat në shtëpi me komentet e tij ironike, tallje dhe provokime të reja mes banorëve. Gjesti, i njohur për natyrën e tij provokuese dhe humorin shpeshherë të ashpër, vendos të bëjë një tjetër shaka që lë banorët të habitur dhe të irrituar. Teksa qëndron në sallon me disa prej tyre, ai nis të tallet dhe të bëjë komente ironike që shkaktojnë reagime të ndryshme. Më duket se s'kam më këtë ngacmoj këtu brenda, thot ai me një buzëqeshje tallëse, duke parë përreth. Tani do filloj të ngacmoj Lopën dhe do kërkoj lidhje me Lopën, vetëm për lojë, natyrisht. Banorët fillimisht qeshin, duke menduar se ai po bën një shaka të zakonshme, por më pas disa prej tyre fillojnë të shfaqin pa kënaqësi. Gjesti, po e tepron tani. Nuk mund të flasësh kështu, se ofendon të tjerët, i thot Ola, duke ngritur vetullat e saj në shenjë habie. Gjithmonë duhet të bësh ndonjë provokim për të marrë vëmendje? Gjesti nuk ndalet dhe vazhdon duke bërë sikur është duke flirtuar me një kafshë imagjinare, gjë që shkakton edhe më shumë reagime nga të pranishmin. Ore, a jeni në Terezi ju? Nuk e shihni që unë jam në kërkim të dashurisë? Më duhet të bëj diçka për të mbajtur lojën interesante. Thot ai duke qeshur dhe duke bërë gjeste të egzageruara. Ndërkohë, Rozana, e cila nuk i duron dot shakat e tilla, i kthehet me një ton të ashpër. Ti s'di më çfarë të thuash, vetëm e vetëm që të dalësh në plan të parë. Po të pëlqen të flasësh kot, po një ditë dikush do të japë përgjigjen që meriton. Gerta, e cila deri në atë moment kishte qëndruar e heshtur, e shikon me përçmim dhe i thot: "Nëse mendon se kështu do bëhesh interesant, e ke shumë gabim.
Po dalësh jashtë, shiko mos gjesh ndonjë tjetër për lojë, se këtu s'të ecën më. Gjesti nuk e merr seriozisht dhe vazhdon të qesh, ndërsa disa nga banorët largohen, të lodhur nga sjellja e tij. Ndërkohë, ai vazhdon të bëjë komente ironike dhe të sfidojë të tjerët, duke krijuar një tjetër moment tensioni në shtëpi. A do të vazhdoj Gjesti me provokimet e tij, apo do të përballet me pasojat e këtyre komenteve? Dëg. Rozana dhe Gerta në një debat të ashpër, fyrje dhe tensione në rritje. Një debat i fortë shpërthen mes Rozanës dhe Gertës, teksa atmosfera në shtëpinë e Big Brother bëhet gjithnjë më e tensionuar. Rozana, e acaruar nga sjellja e Gertës, nuk përmbahet dhe nis ta ofendojë atë në mënyrë të drejtpërdrejtë. Gerta, ti je si lopa mora. Nuk di të bësh gjë tjetër veç se të flasësh pa kuptim dhe të fusësh hundët kudo. Të paktën një herë rri në vendin tënd. I thot Rozana, duke ngritur zërin dhe duke e parë drejt në sy. Gerta, e befasuar nga kjo fyrje, fillimisht buzëqesh me ironi, por më pas acarohet dhe i kthen përgjigje. Po shiko veten tënde, moj Rozan. Unë jam e shëndetshme dhe më pëlqen vetja kështu. Ndërsa ti je vetëm një gjuhë e keqe që nuk lë njeri pa e tallur. Kush të ka dhënë ty të drejtën të gjykosh të tjerët? Por Rozana nuk ndalet. Ajo e përqesh më tej dhe shton, jo vetëm që je si lopa mura, por edhe mendjen e ke bosh. Dhe sa për atë që thua se të pëlqen vetja, s'është faji im që dukesh si një fshes e lënë pas dere. Të tjerët në shtëpi fillojnë të reagojnë, disa qeshin nën zë, ndërsa të tjerë përpiqen të qetësojnë situatën. Por Gerta nuk e lë me kaq. Ajo afrohet më shumë drejt Rozanës dhe i përgjigjet me ton më të ashpër, ti s'ke respekt për askënd. Ti ke një gojë që nuk ndalon kurrë. Në vend që të merresh me të tjerët, shiko një herë jetën tënde dhe ku je ka ta ndisur. Debati vazhdon për disa minuta mes tyre, me fjalë të ashpra dhe akuza nga të dyja palët. Ndërkohë, banorët e tjerë ndjekin me vëmendje, të habitur se deri ku mund të shkojë ky konflikt. A do të qetësohet situata apo ky është vetëm fillimi i një përplasjeje më të madhe mes tyre? Debati mes Rozanës dhe Eglit përshkallëzohet, akuzat të forta dhe tensionet të larta në shtëpi. Në shtëpinë e Big Brother, tensionet mes banorëve vazhdojnë të rriten, dhe këtë herë në qendër të vëmendjes është një përplasje e ashpër mes Rozanës dhe Eglit. Gjithçka nis nga një bisedë e zakonshme, e cila shpejt kthehet në një debat të nxehtë mes tyre. Rozana, e acaruar nga sjellja e Eglit dhe disa deklarata që ai kishte bërë më parë, nuk përmbahet dhe i drejtohet atij me ton të lartë, mos më fol mua ashtu. Ti nuk ke as moral për veten tënde, e jo më të më japësh mend mua. Egli nuk e pranon në heshtje këtë sulm dhe reagon menjëherë, unë s'kam moral. Po ti, që përfiton nga të gjithë këtu brenda dhe bën aleanca sa me njërin, sa me tjetrin, mos më trego mua për moral, Rozana. Debati vazhdon të përshkallëzohet, ndërsa Rozana afron duart drejt Eglit dhe i thot me një ton të prerë, unë të paktën jam e sinqert dhe e drejt për drejt, ndërsa ti je një lojtar i pabes që thjesht manipulon njerëzit. Nuk ka njeri këtu që të beson më. Egli qesh ironikisht dhe përpiqet ta sfidoj, të pas ka djegur e vërteta, apo jo? Prandaj po bërtet. Unë luaj lojën time, dhe nëse ty nuk të pëlqen, është problemi yt. Por mos guxo të më tregosh mua për moral. Banorët e tjerë shikojnë me vëmendje këtë debat të ashpër, ndërsa disa përpiqen të ndërhyjnë për t'i ndaluar, por Rozana dhe Egli nuk kanë ndërmend të ndalen. Ti je një mashtrues. Gënjen dhe manipulon njerëzit vetëm që të dukesh i mirë. Po e gjithë Shqipëria po e sheh se kush je ti në të vërtetë. Thërret Rozana, ndërsa Egli tund kokën dhe i përgjigjet me qetësi ironike. Po pra, unë jam mashtrues, ndërsa ti je shenjtorja e shtëpisë. Sa qesharake. Situata bëhet edhe më e tensionuar, dhe si duket ky konflikt nuk do të mbyllet këtu. A do të arrijnë të gjejnë një gjuhë të përbashkët, apo do të bëhen armiq të betuar brenda shtëpisë?